Como sério existe? Pô, se calhar vou ir atrás de dizer nesër, tuaj, qual que é, pô. Um do dia medo é nesër, tu, pô. Do dia medo é pas nesër. Tu é que é Lorenz, mos bëj hyrje, qëpar për tua. Dhe u, pronda ime është fjalla. Tu e qëpar ke për tënë. Dhe kjo registrohet. Askush nuk mund të ndalohet vetëm pa bazën dhe një urdhër aresti ndërkombëtar. Pasi. Kërkesa e shtetit që ka mbas kërkesës së shtetit që ka lëshuar urdhrin fillon procedura ekstradimit. Fatmir Xhafa, dëgjoj se po flasin profesorët, që nuk lejon. Flasin profesorët e universitetit. Mund të ndodhë që shteti kërkues. Nuk të shqetëson që ka nuk ka interes për ekstradimin dhe në këtë rast nëse ka një vendim të formës prerë në shteti ku është kapur personi, stop, që ndalon vuajtjen e dënimit në Shqipëri, nuk shqetëson kjo. Ku është kapur personi mund të kërkojë gjykatës njohjen e vendimit tuaj. Po jo, më është nuk është kapur. Gjithmonë kërkesa për njohjen e vendimit tuaj me shtetin shqiptar duhet të iniciohet mbi bazën e një urdhri aresti ndërkombëtar. Të bëj një rezume unë që ta kuptoj publiku italian. Edhe një çast, edhe një çast. Po mbaroj këtë të bëj rezume. Se shtelbi po të them. Ka me 10ra çështje që Italia nuk ka vijuar me ekstradimin dhe procedura me gjykatat shqiptare dhe për të vijuar me njohjen e vendimit. Nuk e ndalon ligji, sepse dispozitat kanë qenë dhe vijojnë të jenë në fuqi. Dhe ka një kapitull më vete për njohjen e vendimeve tuaja. Stop, nuk po citoj, është profesori i tyre, kam një pyetje për profesorin e tyre që shkruan, i cili pas ka një mëkat shumë të madh. Cili është profesori? Fatmir Xhafa. U ka dhënë shkollën këtyre. Lorenz, cili më cili është profesori? Lorenz, u ka dhënë shkollën këtyre. Ai që mbroka Gron Xhafën, që ka mirë. Që ka profesor. Ai që ka profesor. Jo, më që profesor. Po mbrot, po mbrot ta profesor këtu. Po mbrot ligji. Ka profesor këtu. Po që ngjen. Ora kuptoj edhe një herë. Si drapri. Ku i ka kuptoj edhe një herë. Si drapri jeni më. Ora kuptoj edhe Çekani dhe dy komunistë këtu. Nuk mund të jetë ekstradimi